Tashmë ka ardhur momenti që të rikthehemi fytyrë themeve tona, sepse i kemi lënë pak sa pas për ditën e sotme, nuk mund të mungojnë, sigurisht në rubrikën Next Gossip. Çfarë ndodh në jetën e personazheve publike gjithmonë themi një burim lajmi. Do thoni ç'është interes i papar për të ditur për jetën personale të dikujt tjetër, por kur je personazh VIP, very important people, çfarë të bëjmë tjetër përveç se cilin të riat më të fundit nga jeta e tyre në Next Gossip. Ditën e sot me bëhen plot 7 vite që kur doktor Flori u nda nga jeta, duke lënë një boshllëk të madh te miqtë e familjarët, por edhe në muzikë. Në përvjetorin e vdekjes së tij, nuk mund të mos e kujtonte edhe miku i tij, Roland Hysi. Landi ka ndarë një foto të West Side Family ku shkruan, 7 vite munges, por një pafundsi pranie. Doktor Flori, 17 nëntor 2014, shkruan Landi Hysi. Kujtojmë këtu që pak kohë më parë, Aurela Gaxhe dhe Stine sollën një bashkëpunim pjesë të cilit është edhe Flori, megjithse jo fizikisht, por me zërin e tij të regjistruar para se të ndërronte jetë. Jam pirë totalisht kur e kam dëgjuar, nuk e besoja, e dëgjova prap, thash me patjetër që do të bëjmë diçka, tha ajo, duke shtuar se kanë marrë lejen e familjarëve të Florit. Jemi treguar shumë të kujdesshëm në gjithçka. I kemi menduar me detaje dhe kështu erdhi kënga e re, than dy këngëtarët. Këngët e Dr. Florit vazhdojnë të mbeten hite, ndërto mund të përmendim originale, Çanake, si dhe këngët me West Side Family si mesazh kenalin për qef. Së fundmi, George dhe Amal festuan 7 vjet të lumturisë martesore dhe George Clooney pranoi se ishte paksa i mërzitur kur gruaja Amal zbuloi se ajo jo vetëm që ishte shtatzën, por kishte edhe binjak gati 4 vjet më parë. Aktori 60 vjeçar kujtoi sfidat e planifikimit për atësinë dhe momentin shumë emocional që çifti vendosi që fëmijët të ishin në të ardhmen e tyre, ndërsa bisedoi në podcastin me Mark Maron. Dëgjo, nuk doja të martohesha, madje nuk doja të kisha fëmijë, dhe kjo ka qenë një pjesë e qenies njerëzore e jashtëzakonshme që hyri në jetën time, dhe unë thjesht rash në dashuri çmendurisht. Atëherë e kuptova që në momentin që e takova se gjithçka do të ishte ndryshme, tha ai. Nuk e dija se do të kisha binjak, është ai momenti kur shkon te doktori dhe ata nxjerrin këtë copë letre, që është një sonogram dhe thon: "Këtu dhe ju shikoni, është një djalë. Un jam si një djalë foshnje fantastike." Dhe pastaj ato than: "Dhe tjetra është vajzë." Dhe thash: "Oh, dreq." Motra e Amalit ka binjak dhe un u mërzita sepse isha gati për një. I dua tani dhe fal Zotit, ata kanë njëri tjetrin gjatë pandemisë. Ai kujtoi një kohë kur diskutuan për herë të parë për të pasur fëmijë me njëri tjetrin. Pra, ne kemi qenë të martuar për rreth një vit dhe ishim në shtëpinë e një miku dhe ata kishin fëmijë, i cili ishte i shumshëm. Ne dolëm jashtë për një shëtitje, tha ai. Dhe ajo kurrë nuk e kishte menduar për këtë me të vërtetë. Dhe kështu më pas, ajo tha: "Ne jemi jashtëzakonisht me fat në jetë." Dhe un thash: "Po, ne jemi me fat që gjetëm njëri tjetrin." Ajo tha se duket se fati duhet të ndahet edhe në disa njerëz të tjerë. Dhe un pastaj thjesht thash: "E po, dua të them nëse do." Okej. Okay. Dhe ajo tha, unë mendoj se duhet të përpiqemi. Më duhet të them se ishte shumë emocionuese, sepse isha vërtet i bindur se kjo nuk ishte pjesa ime në jetë dhe isha rehat me këtë. Paris Hilton mund të jetë mësuar me jetën e thjeshtë, por situata familjare e bashortit të saj të ri është pak më e ndërlikuar. Bashorti i ri i 40 vjeçares, Carter Rium, ka një fëmijë të pazbuluar kurrë më parë, të cilin e ka parë vetëm një herë, që kur ajo lindi 9 vjet më parë, tha një burim për Page 6. Nëna e vajzës është Laura Bellizzi, një yll i reality show nga Secrets of Aspen, dhe kishte një lidhje të shkurtër me aktorin Mel Gibson. Një vendosin nga Chicago, siç është Reum, ajo jeton në Kaliforni me fëmijët. Njerëzit për të cilën kjo histori ka rëndësi, kanë ditur për të për afro 10 vjet. Carter e mbështet këtë fëmijë, ndërsa ai nuk ka një marrëdhënie tradicionale baba-bi me të. Ai ka siguruar që kur lindi dhe do të vazhdojë ta bëjë këtë. Tha një zëdhënës i Reum. Kapitalisti si përmarrës milioner nënshkoi një dokument që e pranonte se ishte babai, pavarësisht se nuk mori kur një test atësie, të dhënat ligjore të depozituara vitin e kaluar dhe të parë nga The Post. Burimi tha se vajza e vogël ishte duke parë dhe nuk e kishte pritur mbulimin e dasmës së Reum dhe ndihej e lënë jashtë jetës së babait të saj. Gjithashtu, ajo pa fjalët e Paris dhe Carter që flisnin për krijimin e një familjeje. Ajo ndjeu një refuzim të jashtëzakonshëm dhe u ndje e lënë jashtë. Dëshiron që të ketë një marrëdhënie me të, u shpreh burimi.